Gjatë karrierës tuaj si asistent, si profesor, në realitet, ju i keni mbet borxh një studenti, edhe ai sonte ka shumë dëshirë të vijë të mbarojë llogarinë me ju. Bujrum, unë kom qenë koxha i rreptë. O, krye, Naim Abazi e ta honë sa synin. Po qysh po kujto këqi, me da këtu i fole para medës, poshtë familjen, me të qysh je. Profesor. Ah! Profesor. Profesor. Po, urdhno. E kam profesor. E ke profesor edhe? Po. Një dhonë që ma ka qitë, tash po du me hi n'provim me bo dhjetëshe. A dhjetëshe don me marrë tashi? A dhe. Pse profesor e ke pas te? Profesor e kom pas. Po shihet. Por gjonë me mu pak, qëre? Tash, shka kam për detyrë profesor? Një tregim popullor, tregimi popullor. Vesh, me, me knu mos më shtin. Edhe me knu. A nuk di me knu? O, pak kam emocione, pasha fakt. Ua, biro! Ua, bir, paja, paja! E, që ta pagu një kofe, hec tu. Rri drejt, rri drejt, kam ashtu, drejt. Naim, Urdhno. Tash e kam edhe analizë politike pak, jo veç tregim popullor. Oho, na u bë analist politik. Po pra, shkojmë. A shkojmë profesor, a je gati? Lutna gati. Shkojmë. Profesor, që kjo është qeveria? Ta zomë. Që kjo territori i Kosovës? Krejt, a? Krejt, krejt territori i Kosovës. Nëse, që kjo, që tu nuk është jetë apo ja si mund vëzhgimi këtyne syve është shumë i padrejt. Veç kqyrin korrupsion me vjedh hajnia, kqyrin çka po bojnë gratë me burrat vetë me vjedh qeqet. Pra shohin veç gjëra të këqija, drejta pak i profesorit. Tash pi syve shkojmë te huna. Nëse këtu nuk funksionon mirë, ti të hunë shtin ka mas. A ke po që thënë pishti ke hunë ka mas, valla filoni. Mund edhe mi qu hunë. Huna nuk quhet, pa jo urdhë pi qikojt. Jo, a? Ja, tash po shkojmë profesor pi hunës te vesht. Qeveria nuk ka vesh, vëllazër. Sikur të kish vesh qeveria, ja kish një qitë popull të biskot që 12 vjet, ja kur. Shkoj profesor. Goja është asistente këtina këtu. Ke e purna, ke flet. Nëse qëtu nuk funksionon mirë, që kja ka shkon e. Ke e purna, kjo flet e hada jokin që kjo. Kush është ajo? Kjo populli. Kjo populli Naim. Po, a? Ajo han. Po, po. Thamë se që kjo qeveria. Po. Që kjo territori i Kosovës. Po, ku është mjedisi i Kosovës? Mjedisi i Kosovës është ka zë ma vonë. Qëre profesor, nëse që kjo pjesë nuk kujdeset për qitë pjesë, që të. Bon, të na unë. Mos vet. Tash pik tuj shkojmë te gishti. Qëre ky s'ka mshirë, ky vret nëse ipen urdhnat pikojnë. Qëre fuk, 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 fuk. Po, po. Po nëse shkallohet kështë pak, do me hinë politikë edhe mund e qo gishtin. Kjo është gisht, lun ka dush, nëse këtë veç lun pak, fakt, pik ti gisht, ja nisja çaki tjetër. Si të hi pushtet, ja qëtë një votën se animo për popull, dhe që unë shta duhet ja shtiki tjetër nërmjet. Oh, shiqe. E, shkojmë tash te kjo pjesë Naim. E të veta ku është mesi ma herët, Tash po flasëm për mesin, po te mesi nuk guxoj me fol fort se tani po thonë kalejme po flet banal. Po për me zbut banalin, na kthejmë e komentojmë piksojone. Mirë e zbuta banalin. E zbuta, a? Veç edhe krimet në Kosovë pi zbusin qitë mënyrë. Tu e kthyem tjetrën anë. Po, pi komentojnë pi kësaj ane, se kur të kishin komentu pi asaj ane, Kosova si sot deri në qitë gjendje. Veç po harroj se qësaj pjese ma shumë i vjen era sa asaj pjesës përpara. A keni po, kur shkojsh te mjeki, që ko ta ngun liksin, që ko ta nal dhimtën. Edhe profesor, mes me të konë që kje me të përfullua, me di, këta kry shkon më ti. Veç mos harroni edhe një sen, se Qa ta shka të hinë që të pa dalë që të tyben koqare. Kjo mundet me qitë gojo, edhe xeher edhe mjaltë. Po? Na, që të pe ushqejmë qeverin, që të pe presëm mjaltën. Unë e kisha thonë, po, do të edhe vetë mu që me ushqy qeverin, këtu e këtu me prit mjaltën, se na vagona, me vagona me shti qeveri, që të që kjo mjaltë që më na qitë kurrë. Tash mund me thonë profesori, nuk ta ses dhejtë se pe përmen këto e këto. Po këto janë shumë senet përbashka kanë. A di çka kanë përbashkëta? Për shembull, kësaj vjen era, kësaj vjen era. Po nëse i lojmë të dyja, tas njëna s'ka erë. E, shka nuk kanë tash të përbashka. Përbashka s'kanë për shembull se këtu ka dham, këtu nuk ka dham. Shyqyr zotit që s'ka dham këtu, se me bu me dhimë dhomi, që shkon me thonë njeri doktorit që nxjerrma dhomin e syrit. Naimi e din, me bu me të ojë dhomi, mjeki s'guxon me nxjerrë të shka shpjesht të një kokër. Kur gjo sa kokra, profesor, me bu me të thosin katun shkosh të një kryp, zharov qetë. E, ta që janë të mëdhaj me shkollë, tonë jetën ja kushtojnë me investu këtu. Trunin. Veç do këtë politika e tonë, trunin nuk e kanë kohë, pa e kanë kohë. Se tonë jetën luftojnë për karrikë. A keni pa politika, si të hyj pushtet, trak veç unë gjë se zojnë trunin për funi, tani mo neshtet mo. Kthev se të shkaj banoli. A ktheva peta? E, a shkaj banoli. A, mirë. Tash ti, këto janë dy shtyllat kryesore të shtetit tonë. Po, Kjo cila? sovraniteti, jo, sovraniteti ekonomia. Nëse tash që po vjedhin politikajt, trang ekonomia bjen dy gojt. Njëk, sovraniteti s'un rrëhit, që çfarë gjendje me të Kosova. Çka janë ato? Yllat të Kosovës. A yllat, Po. a. Tash, shka, shka do të me bona em? Po, çka do Do të të bëhen një shtet i fort, kap me ngrit Kosovën. Kosova hec, kom veta po hec sa hec. Me vendu atë qefta. O, e kom shit një knus. O, mu ka dhimë për më orë këtu të ti. Pasha familje knus më të mirë s'ka posi. Ko janë s'ke me knu para sabohit, ta merr ke menja me da hin ka qak. A, profesor? Edhe lekti pas ka pasë. A dhe lekti pas ka pasë? E, po mirë shumë.